Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Ne vim për zonjën Hajrie. Si jeni? Vim që ke ditëlindjen sot. Vim nga stafi Surprize Online dhe kemi një surprizë për ty. Të urojmë dhe 100 vite të lumtura. Faleminderit. Këto janë për ty. Ti çudi, plot kureshtje. Ah, moj nëna ime, nga t'ja filloj me këtë letër unë, nga cila anë të filloj të falenderoj për gjërat pa fund që ti ke bërë dhe më ke ndihmuar shpirtërisht. Kam aq shumë kujtime të bukura me ty, sa që vështirë t'i numëroj në një letër. Isha shumë e vogël kur mami iku në Itali dhe ishte ti ajo që i the mos e vrit mendjen gocën e mbajun. Ishte ti ajo që e merrte çdo ditë në telefon duke e qetësuar që unë isha mirë dhe po rritesha me dashuri. Ishte ti ajo që vuante çdo ditë, por kur nuk e shprehje dhe më bëje mua që të mos kuptoja gjë. Ishte ti ajo që kur mami na la më dhurove gjithë shpirtin tënd. Unë dhe ti ishim bërë një zemër dhe një shpirt. Unë brenda teje dhe ti brenda meje. Ishim një dhe do mbetemi një përgjithmonë. Sa më mungojnë momentet kur më tregoje për radha që ti flija në gjumë, që të flija në gjumë dhe ja bëja nëna mos fli para meje të lutem. Ose kur dilim dorë për dore dhe bënim pazar bashk. Ose kur më zinte gjumi në divan dhe unë kokën mbështetur te krahërori jot. Më mungojnë momentet kur ti më gatuaje dhe shikonim filma çdo mbasdite bashk. Më mungojnë momentet kur ti më kreje flokët dhe mi rregulloje sipas qefit që unë të isha më e bukura. Në fakt më mungon gjithë koha që ne të dyja kalonim bashk. Më mungon aroma jote, ngrohtësia jote dhe puthjet e tua. Nëna, sa herë të të mungoj, kujto larg me sy, por afër me zemër. Të uroj sa më shumë vite pranesh, gëzuar ditëlindjen dhe mos harro që të dua pa mas, nga Gela. Si jam e vogël, si jam e, por o gjyshe u përsri, ta prishje. Të jem e mirë.